Ka nisur sot punimet në rregullimin e infrastrukturës nëntokësore dhe asfaltimit të rrugës Alishefik Spahiu. Projekti që hyn në vazhdim të projekteve të rregullimit të shumë rrugëve në zonën urbane. Madje kreu i Ferizaj Tagim Aliu gjatë inspektimit që u ka bërë punimeve në këtë projekt ka përmendur shifrën prej 200 rrugëve në të cilat sipas tij do të kryhen një varg punimesh infrastrukturore. Duke u ndërlidhur me këtë projekt ka shtuar se po realizohet në bashkëpunim me Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe se në këtë kuadër do të rregullohen 4 rrugë në këtë zonë. Po tashmë si që jeni të mjaftuar, janë një shumicë rrugësh në kuadër të projekteve urbane në qytetin e Ferizajt. Ne afërsisht kemi të kontraktuara 127 prej tyre. Pritet që edhe pjesa e tjetër të kontraktohet që do jenë afërsisht 200 rrugë të qytetit të cilat do jenë pjesë e zhvillimit të punëve nga më të ndryshmet, duke përfshirë edhe infrastrukturën nëntokësore aty ku është e nevojshme për të përfunduar pastaj me asfaltimin e rrugëve. Ndërsa sot jemi këtu në një projekt të rëndësishëm i cili është bashkëveprim, bashkëfinancim me Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe kjo nuk është vetëm projekt që ne kemi së bashku me Ministrinë e Pushtetit Lokal, siç e dini ne kemi edhe projektin e qendrës së mjekësisë familjare në Ndërtime që është bashkëfinancim me Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe po ashtu edhe rruga e Reçokut që është po ashtu siç e thash bashkëfinancim me Ministrinë e Pushtetit Lokal. Këtu jemi te katër rrugë të qytetit, jemi në rrugën Alishefik Spahiu, Femilla Drovci, Ali Aslani ku praktikisht jo vetëm që do të rregullohen apo do të hiqen në pjesë caktuara gypat e vjetër të ujësjellësit, por në fund të sigurisht se do të jenë edhe dy shtresa të asfaltit. Vlera e projektit është dikon afërsisht 140.000 euro dhe bëhet fjalë për një gjatësi për 1.3 km, e cila do të trajtohet në kodrat të infrastrukturës nëntokësore dhe asaj që është me asfalt. Pra bëhet pjesë, bëhet fjalë për katër rrugë të cilat do të trajtohen nëse për këtë infrastrukturës nëntokësore e po ashtu edhe për këtë asfaltimit me dy shtresa. Projekt ky i fituar, siç e thash, bashkëfinancimi i Ministrisë Pushtetit Lokal dhe që është në kodrat të financimeve dhe të mbështetjes projekteve në zonën urbane të qytetit të komunës së Ferizajt. Më tepër u bë ditur se gjatë kësaj kohe po punohet edhe në disa projekte tjera, disa prej të cilave edhe ndodhen në fazën përfundimtare. Po tashmë ne edhe gjatë ditëve të vijme do kemi vizita, inspektime dhe përfundime të projekteve në shumë zona të qytetit dhe ju do jeni sigurisht së bashku me ne në inspektim të këtyre punimeve, po edhe sigurisht në përfundim të këtyre punimeve do të punohet gjithandej në zona të ndryshme, qoftë në pjesën e rrugës Kurseli dhe Bajram Sulejmani, ku ne kemi pasur një çështje të papërfunduar, të trashëguar, një çështje pronësimi, po besoj se gjatë kësaj jave do të përmbyllet ajo çështje e shpronësimit, sepse jemi duke pritur që Ministria e Financave të na dërgojë letrën ku përmbyll proces dhe në kohët e asaj do të përfundohet i gjithaj projekt, domethënë edhe se përket rrugës Guseli dhe Bajram Sulejmani, por edhe degve të saj, apo rrugëve që lidhen me Guseli dhe Bajram Sulejmani, pashtu të në një pjesë e projekteve edhe në rrugën Enver Topalli, ju si që dini është duke u punuar pikërisht këtyre ditëve edhe në rrugën Enver Topalli, por edhe në rrugët tjera që lidhen me rrugën Enver Topalli. Gjithashtu edhe në rrugën Regji Bislimi është një pjesë e projekteve që do të zhvillohen në ditët e vjetra. Është një fat i mirë që përkundër që sot është pakës më ftoft, megjithatë janë kushtet shumë të favorshme që tu punohet dhe që të përfundohen këto projekte dhe që të mos mbesin ashtu siç kanë qenë disa prej këtyre projekteve. Ndërkohë bëhet e ditur se komuna e Ferizajt është e përkushtuar që ndaj operatorëve të kryejë obligimet. Madje kryetari Aliu ka përmendur financimet shtesë me qëllim që punët në teren të mos ngecin. Ka përmendur edhe përkrahjen që po japin institucionet qendrore në këtë drejtim. Unë tashmë e kam thënë qendrimin që kam proklamuar edhe dje mbledhje të kuvendit se shumë prej këtyre projekteve janë projekte të cilat nuk kanë financimet e duhura, por ajo që kam thënë gjatë gjithë kohës sa jemi duke dalur në teren dhe sa jemi duke zhvilluar projektet është se do të ketë financime shtesë. Edhe atë kam thënë edhe dje dhe është zotimi i Ministrit të Financave se do të ketë financime shtesë dhe arsyeja është e thjeshtë që të mos ketë edhe zgjatje të punimeve, po edhe në të njëjtën kohë operatorët, kompanitë të marrin paraun për punën që bëjnë dhe jo që të punojnë e të mos marrin paraun për punën që bëjnë. Mund të zgjatën punimet vetëm aty ku është e projektuar që të ndodhë ashtu për shkakun se zhvillohen punime nëntokësore. Dhe zakonisht aty ku ka kanalizime nuk shtrohen me asfaltim sepse duhet të pushoj toka, duhet të pushoj ajo pjesë e segmentit të projektit që të shtrohet me asfalt vitin e kaluar, vitin e ardhshëm. Po ndryshe gjithçka do jetë për të përfunduar ajo që është e mundur këtë vit sepse ne do të sigurojmë financime shtesë dhe nuk do të lejojmë që apo nuk do të detyrojmë kompanitë
që të punojnë pa pasur financimet e duhura. Investimet në zonën urbane përbën zotimin kryesor të kryetarit Aliu, kjo për faktin se shumë pjesë të qytetit prej vitesh kanë mbetur jashtë projeksioneve buxhetore.